Lidhja e Hoxhallarëve të Shqipërisë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Të gjitha falënderimet, madhërimet dhe lavdërimet janë vetëm për Allahun Xhalla Xhelalu. Përshëndetet me të mira dhe bekimet e Allahut subhanahu wa taala qofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Sot me lejen e Allahut Xhalla Xhelalu do të fillojmë, do të kalojmë në surën Beqara. Normal kemi thënë që nuk do të shpjegojmë një për një të gjitha ajetet, por do të flasim vetëm për ajetet të cilat dihet shkaku i zbritjes së tyre. Qofshin tonë në transmitime të sakta, por kryesisht dhe në transmitime për shembull që në kohën e selefëve i kanë marrë për bazë, sepse janë komentime të mufesirëve, komentuesve të mëdhenj siç është Dahaku, Qatade, Mujahidi e kështu me radhë, të cilët komentimin e tyre e kanë marrë nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëpërmjet këtyre shkaqeve të zbritjes këtyre ajeteve, ne mund të kuptojmë ajetet që kanë qenë përpara kësaj dhe ajetet që vijnë pas kësaj, ajo që quhet siyaqul kalam në arabisht me fjalë, vijimi i teksteve për me kuptuar vijën e përgjithshme të Kur'anit. Me që jemi të surë Beqara, duhet të dim se kjo surë është surë medenie, dhe më thënë e gjithë surja Beqara ka zbritur në Medin, dhe asë një ajet i saj nuk ka zbritur në Mek, edhe pse ka brenda ajetet të cilat u drejtohet disa prej banorve të Mekes, u drejtohet kafireve të Mekes, mirë pa jo ka zbritur në Medin. Si që është ajeti për shemun, ja e juhen nasu ubudu rabbekum, ne do të vi komentimi dhe shpjegimi kësaj, ku Allahu Xhelle Xhelalu thot o ju njerëz adhuroni Zotin tuaj, nuk thot o ju cilët keni besuar, sepse fjala o ju cilët keni besuar është karakteristika jetëve të Medinës. Kurse kur thot ja e juhen nasu, i drejtohet njerëzve të Mekës të cilët janë idhujtar. Mirë, po çfarë ndodh? Nuk do të thotë që i drejtohet atyre dhe të ketë zbritur në Mekë. Kemi ajete të Beqares, kanë zbritur në Medinë dhe i drejtohet atyre. Pra, kanë dallim ato me njëra tjetra. E gjithë surja Beqare ka zbritur në Medinë. Ndërkohë që një ajet për Isaj, i cila nuk është asë në fillim dhe asë në fund, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Dhe keni frikë atë ditë ku ju do të ktheheni tek Zoti juaj, se cilit prej jush do t'i paraqitet ajo që ka vepruar, që ka punuar pranë në dynja, dhe askujt nuk do t'i bëhet padrejtësi. Ky është ajeti i fundit i zbritur në të gjithë Kur'anin. 9 ditë pas zbritjes së këtij ajeti ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka do thotë se surja Beqare nuk ka zbritur një herë të vetme, por ka zbritur nëpërmjet intervaleve kohore të ndryshme. Ndërmjet ajeteve të gjata dhe të shkurtra të surës Beqare kanë zbritur ajete të tjera, kanë zbritur dhe sure të tjera. Edhe ajeti i fundit i Kur'anit në tërsi është dhe një prej ajeteve të Beqares që ndodhet në fjalë diku në mesën ose në pjesën e parë të surës Beqare, në as fillim dhe as në fund, sepse rënditjen pastaj ky ajet do të vendoset këtu, ky ajet do të vendoset këtu, i ka ardhë Gjibrili a.s. ja ka dhënë pejgamberin sallallahu a.s. Tani, duke qenë se ajeti u attaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kini frika të ditë ku ju do të ktheheni tek Zoti juaj, është ajeti i fundit që ka zbritur në tërsi, pra në të gjithë Kur'anin, çfarë tregon? Që rënditjen e sureve Gjibrili a.s. ja ka dhënë pejgamberin sallallahu a.s. në fund të shpallës synore. Dhe jo sa herë ka zbrit gjithmonë për 23 vjet, shpallje të ndryshme, ajete të ndryshme, sure të ndryshme, por ka qenë në fund të shpallës synore dhe në mënyrë totale pas zbritjes së ajetit të fundit të Beqares, ku i ka thënë vendose këtë ajet filan vend. Duhet me gjetë faktikisht ç'a numri i bën. Gjeni të mushafit dhe ta ashtu pse. Domethënë rënditja përfundimtare ka bërë Gjibril alayhi salam me urdhin Allahu xhalla xhelal dhe ka treguar pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tani le të kalojmë më një herë tek fillimi i surës, te ajo që quhen al-huruf al-muqatta'a,
gërmat e ndara të cilat nuk kanë kuptime të drejtë për drejta. Elif, lam, mim, dhalikel kitabu la rejbe fi. Elif, lam, mim, tre gërma i ka përmend Allahu xhelle xhelalu. Vërtet ky është libri që nuk ka dyshim në të, edhe fillon kuptimi i ajeteve që vinë vark njëra pas tjetrës. Këtu tani komentuesit e Kur'anit kanë rënë në kontradikt me një tjetrin. Pse kanë zbritur elif, lam, mim? Transmetim të drejtë për drejtë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka. Faktikisht si ky fillim sureje pra e Bekares, kemi plot sure të tjera: Elif Lam Mim, Elif Lam Ra, Elif Lam Mim Sad, Kaf Ha Ya Ain Sad, Yasin, Qaf Nun e kështu me radhë. Çfarë ndodh tash? Shumica e dietarëve janë të mendimin se këto nuk janë gjë tjetër vetëm se emërtime të sureve. Në shkuptim emërtimit të sureve. Për shembull kemi një hadith sakt të Buhariut dhe Muslimi nga Buhrera, ku pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon sahabiu për Abu Huraira, thotë kana yaqra'u fi salati subhi yawm al-jum'a alif lam mim as-sajda. Pejgamberi sallallahu alaihi wasalam e kishte zakon që në namazin e sabahut, në ditën e xhuma, këndonte alif lam mimin. Alif lam mimin e kujt? Sajda, surës Sajda. Çfarë do thotë? Do thotë më fjalë që paska ardhur me një emërtim të përmëmërtu një sure. Pastaj thotë wa hal ata ala al insan, më fjalë përmendni dhe një sure tjetër. Tani ky është një argument që kanë marrë shumica e dietarëve, jo të gjithë, pra, që suret që janë të hapura pikërisht me gërma të tilla Elif Lam Mim, Elif Lam Ra, Yasin çu mëdall, nuk janë gjë tjetër vetëm se emërtime të atyre sureve që vijnë versetet dhe ajetet e tyre më pas këtyre gërmave. Një pjesë e dytë e dietarëve kanë thënë që jo, faktikisht po ta shikojmë me vëmendje, argumentet e përgjithshme tregojnë se nuk ka pra argumente drejt për drejt, por tregojnë që ky është Kur'ani i cili ka zbritur me të njëjtat gërma dhe shkronja me të cilët ju o arab po flisni gjuhën tuaj të kulluar. A keni mundësi të vini me një sure të ngjashme? Atëherë do të bllokoheni. Zot keni mundësi. Jeni të pamundur dhe jeni të pafuqishëm të vini me sure të përngjashme me Kur'anin. Atëherë çfarë, për çfarë ka zbritur? Ka zbritur për sfidë. Me sfidu arabët. Kurse mendimi i tretë i dietarëve thotë çdo gërm prej tyre përmban një kuptim dhe kryesisht po bëhet fjalë për emrat e Allahut subhanahu wa taala. Kemi një thënie të Abdullah ibn Abbasit, i cili thotë kanë zbritur të gërma që Allahu xhalla xhelalu të tregojë në secilën gërm prej tyre njërin prej emrave të tij. Për shembull kur thotë Elif Lam Mim, thotë en Allahu a'lamu, un jam Allahu ai i cili meritoj të adhurohem dhe un jam ai që di. Ky është një prej mendimeve të gjithmonë të selefëve. Pavarësisht se të treja mendimet më fjalë kanë ardhur nga dietar të mëdhenj, nga mufesirin, komentuesit e mëdhej, dy mendimet e para janë më të njohura, madje shumë prej dietarëve thonë që dy mendimet e para po të shikohen me vëmendje, nuk e kundërshtojnë njëra tjetrën. Nëse ka ardhur, pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka mërtuar sure të ndryshme nëpërmjet fillimit të tyre Elif Lam Mim, Elif Lam Ra kështu me radhë, pa që tregojnë për emërtime të sureve në të njëjtën kohë. Pse i ka emërtuar mi fjalë pikërisht me këto gërma? Për me tregu sfid, me fjalë me sfidu arabët që ata s'kan mundësi të vinë me ajete të ngjashme. Këto janë pak a shumë ato mendimet e Elif Lam Mimit. Pavarësisht se nuk ka transmetim pra që thamë neve të drejtë për drejtë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ne përmendëm këtë thjesht për përfitim sepse është fillimi i surës Bekare dhe s'kemi pse ndalohemi tani në çdo sure që do të vijë dhe ka shkronja apo gërma të tilla, Elif Lam Mim, Elif Lam Ra, Elif Lam Mim Sad kështu me radh. Pra, u shpjegou shkurtimisht këtu dhe s'është nevojë të përsëritet më. Tani do të kalojmë në ajetin 6 të surës Bekara. Ajeti 6 i surës Bekara thot Allahu xhalla xhelalu në Kur'an: "Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Vërtet ata të cilët nuk kanë besu, është njësoj për ta. Ja tërhoqe vëmendjen apo nuk ja tërhoqe vëmendjen, do të thonë i folë për fen ose nuk i folë për fen, do të thonë i ftove tek rruga e vërtetë apo nuk i ftove tek rruga e vërtetë, ata nuk besojnë. Do të thonë ata nuk duan të besojnë, ata nuk duan të vinë tek rruga e drejtë. Ktu tani kemi dy komentime dhe shkaqe të zbritjes së këtyre dy kemi dy thënie për shkakun e zbritjes së këtij ajeti. Kemi thënien e Dhahakut. Imam Dhahakut më fjalë prej selefe, thot, nezelet fi Ebi Gjehlin wa khamsetin min ehli bejti. Ky ajet ka zbritur enkas për Ebu Gjehlin, dhe thot në njoni për mirë, Ebu Gjehli është vra në luftën e Bedrit. Apo jo,
Pra në Medinë nuk është për banorët e Mekës më fjalë. Pse ka fol? Ne çfarë tham pak më parë? Kjo është sure që i përket Medinës. Mirë, po unë harrova më thon faktikisht është nga suret e para që kanë zbritur në Medinë, kanë filluar zbritjet e ajeteve të kësaj sure para se të vinte lufta e Bedrit. Imam Dahaku thot, nezelet fi Ebi Jahel, ka zbritur për Ebu Jahelin, enkas për Ebu Jahelin, dhe 5 antar të familjes Ebu Jahelit. Po pse pikërisht për Ebu Jahelin dhe jo për tjerët, do ta shpjegoj inshallah më vonë. Kurse Abdullah ibn Abbasi, në një transmetim të saktë të tij, thot, kanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahrisu an yu'mina jami'un nas. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lakmonte dhe kishte dëshirë që të gjithë njerëzit të besonin. Edhe gjithmonë ishte impulsiv dhe aktiv, shkonte tek njerëzit, i ftonte dhe kishte dëshirë që të gjithë të besonin. Mirpo besimi është ndort Allahut, jo të gjithë kanë mundësi të besojnë. Ktu do të shihë shpika që duhet shpjegu. Thot Abdullah ibn Abbasi, "Wa yutabi'uhu 'ala al-huda", pra kishte dëshirë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të besonin të gjithë njerëzit dhe të ndiqnin rrugën e vërtetë. Fa akhbarahu Allahu ta'ala annahu la yu'minu illa man sabaqa min Allahi sa'ada fi dhikri al-awwal. Thot atëhere, zbret ky ajet kuranor, vërtet ata të cilët nuk kanë besu, është njësoj për ata, ja tërhoqe vëmendjen, apo nuk ja tërhoqe vëmendjen, ata nuk do të besojnë. Ata janë pabesimtar. Atëhere, thot Abdullah ibn Abbasi, zbriti pikri ish ky ajet, ajeti 6 i surës Bekare, për mi tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që nuk do të besoj vetëm se ai njeri, apo ato grup njerëzish, të cilët ja ka caktu Allahu Gjelle Gjelalu me besu, dhe nuk do të besojnë vetëm sa ato grupe njerëzit të cilët ja ka, nuk e ka mundësu Allahu Gjelle Gjelalu për çfar për me besu. Këtu të shi pa tjetër duhet kemi një shpjegim. Në radhë të parë, fjallet Dahaku dhe fjallet Ibn Abbasit në pamjet të parë duken si kur bin kundështi me njëra tjetër. Sepse nëse bëtë fjallë për Ebu Jahelin ndryshon puna, a nëse bëtë fjallë për të gjithë pa besimtarët ka zbritur kjo ajet, tu ka një dilemë apo ka diçka që duhet sqaru. Do më thonë, çështja e besimit të besosh ose jo, apo të kalosh nga rruga vërtet, mos ta besosh rrugën e vërtet, do të thotë që nuk qenë ka në dorë të njëriut dhe në zjedhjet të ti, por qenë ka një caktim në formë urdhri të prerë që ti o njëri s'ke për të besu mundohu sa dush, kurse ti tjetëri, ti do besosh sepse këshu du unë. Mi fjallë, kjo duket në pamjet të parë nga fjalla e kujt e Ibn Abbasit. Mirë po, fjallet Dahakut faktikisht në ndihmon neve me kuptu fjallën e Ibn Abbasit. Edhe pikërisht janë thënë komentimi Ibn Abbasit dhe rënditja jetëve që do dëvinë më pas, në bëjnë të kuptush me fare qartë se po bëtë fjallë për arogantët, kryelartët dhe kryeneqët të cilët nuk dun të besojnë fena Allahu Gjelle Gjelalu, jo sepse ata ju ka ardhe vërtet e kanë kuptu apo jo. Edhe me fjellë nuk kanë dëshirë për momentin, apo janë nuk kanë vullnet të fortë kështë më rallë për momentin gjithmonë. Po bëhet fjalë për ata që kanë luftu rrugën Allahu Gjelle Gjelalu, si që është Ebu Jahli. Thot ka zbritur Dahaku, thot ka zbritur kjo ajet enkas për Ebu Jahlin dhe 5 antar të familjes e ti, dhe nuk i ka përmendur kush janë antarët. Po bëhet fjalë për të gjithë ato antar të cilët i kanë ndihmë, jo pikërisht familja ngushtë e Bugjelit, por antar, do më thënë, njërës prej fisit e Bugjelit, të cilët e kanë ndihmu e Bugjelin për me luftu fena Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe i sa u vra e Bugjelin në luftën e Bedrit dhe shumë për antarëve të ti. Nuk kanë besu islamin, mi fenë nuk kanë, përveç djalit e ti Ikrimës, Ikrimë ibn Ebi Jahel, që e besoj të vërtetën. Tani, kemi një hadith që të shpjegohet kjo. Kemi një hadith të Bukhariu dhe Muslimin nga Aliu radiallahu anhu, ku thot pejgamberi alaihi salatu wa salam, ma minkum min nefsin illa wa kad ulima menziluhu, men falë është për nefsin, menziluha, min el gjenneti e winnar. Zdo njëri prej jush, dihet shumë mirë, thot pejgamberi alaihi salatu wa salam, vendi i ti në gjennet ose në zjarë. Atëherë me drejt e pysin, sahabët pejgamberin sallallahu alaihi salam, kalu ja Rasulallah, felime na'melu, e felanet të kil, a pse duhet me punune? Atëherë le të mbështetemi te kjo fjalë që the ti dhe te caktimi Allahu Xhelalu Xhelalu, dhe unë do të shkoj në xhenet ose në zjarr, pa ardhur në xhami, pa u fal, pa agjëru, s'është e nevojshme ne tani të përpiqemi me punu punë të mira, që të marrim shpërblime, të marrim sevape, të mushet libri i djath sa më shumë sevape, t'ia kaloj libri të majtë në mënyrë që ne të fitojmë shpëtimin. Atëherë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sot punoni, sepse i çdo njeri do t'i lehtësohet
do t'i lehtësohet me fjalë në punën që është duke vepruar sipas asaj që ka ditë Allahu xhallaxhelalu dhe ka shkruar dhe unë kam tregu në çështën e kaderit, ç'është kaderi në vetvete. Nuk është imponim, por është dija Allahu xhallaxhelalu se çfarë do të bënte filani dhe fisteku dhe thjesht këtë dije shkroi. Kjo është kaderi. Nuk ka imponim tu je në zgjedhje. Si në kush na vërteton në këtë? Vetë pejgamberi alayhi salatu vesselam, i cili e vijon hadithin e tij profetik duke thënë Thot Aliu radiallahu anhu, pastaj këndoi pejgamberi se në çfar ajetin kuranor të surës El-Lejl, që është ai fillon ajeti 6, ku thot fa amma man a'ta wa taqa, për sa i përket atij personi i cili jep lëmosh, jep sadaka në formë të vazhdueshme, wa taqa, dhe i friksohet kujt? Dënimit, i friksohet Allahut, i friksohet atij krijuesi që e ka kriju. Domethën ka njerëz të cilët i frikson Allahut xhelaluhu jo vetëm në momente që kanë besu, por edhe para se të besojnë, gjë e cila i shtyn ata për më ufut në besim. Për shembull, mendon njeriu, ka një krijues që më krijoi mua. Ky krijues çfarë kërkon prej meje? A mos vallë me krijoi si kafshët me fjalë që të shkojnë edhe të vinë pas një lloj qëllimi? Kafshët arrin të justifikojnë vetveten e tyre sepse s'kan arsye, por njeriu si do të justifikojë si do të arsyetohet me arsyen e tij të shëndosh, atëherë fillon të kuptojë të vërtetën dhe kjo e shtyn. E kjo zemër e mirë e ti e shtyn për me shku me besu. Pasaj thot, wasaddaqa bil husna, dhe e beson dhe fillon të bëhet i bindur me çfarë? Me besimin e bukur, besimin e vërtet, besimin e mirë, thot Allahu xhalla xhelalu. Pasaj çfarë thot Zoti? Fese nu yesiruhu lil yusra, atëherë ne do ta ndihmojmë vetë të shkojë të kytë tek e mira. Kur do ta ndihmoj Allahu xhalla xhelalu robin e ti për me shku tek e mira? Kur vetë njeriu me zgjedhjen e tij jep dëshirë, ka dëshirë për me shku tek e mira, atëherë Allahu xhalla xhelalu e ndihmon këtë. Pastaj thot: "Wa amma man bakhila wastaghna", dhe i person i cili tregohet kopratc, nuk e ka zemrën e gjon, nuk tregohet tolerant, nuk tregohet i mëshirshëm me krijesat e Allahu xhalla xhelalu, wastaghna, dhe tregohet i vetmjaftueshëm, domethënë çdo gjë përket mua, çdo gjë vjen prej meje, nuk ka dikush tjetër që më furnizon mua e kështu me radhë. Pasaj thot, u e këtë dhe bebil husna, dhe kur i vjen e vërteta, e je përgënjështron. Thot, qa është kjo që jetë duke përmen? I kësë s'ka zot që më ka kryu mu, njëri u ka arë nga mejmuni, njëri u ka arë vetë vetiu, njëri u ka arë shtu, ka arë shtu e kësë më rralë. A vëtën ti? Pra e përgënjështron të vërtetën, qëfar thot Allahu Gjelle Gjelalu? Fese nu yesiru hu lil usra, ne të da ndihmojmë këte për rrugën që ka zjedhë, për të keqen dhe të ligën. Qëfar do të thot se, kur Allahu Gjelle Gjelalu e ndihmon njëri unë për mirë ose për keqë, kur shikon që njëri u vetë ka zjedhur qëfar? Ka zjedhur të mirën ose të ligën. Edhe kjo është e që ka shkrujt Allahu Gjelle Gjelal në saktin. Ka shkru për shemull filani, do të jetë njëri i cili do të zjedhë të mirën me dëshiren e ti, andaj dhe ky meriton udhëzimin. Kurse e kundërta i filani tjetër, do të zjedhë me natyren e ti, ma shpërsin e ti, ma arogancën e ti, thjesht e ka ditu se qëfar do të bëjë njëriu. Do të zjedhë të keshen, atëherë do të keshen, merret keshen. Edhe maron punë këtë. Kjo është ajo që ka shkruajt Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë, shikoni se çfarë thot Allahu subhanahu wa taala. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Vërtet ata të cilët nuk kanë besuar, ajeti 6 i surës Bekara, për çfarë ka zbritur? Imam Dhahaku thot për Ebu Jehlin. Pra tipat si puna e Ebu Jehlit, të cilët kanë qenë arrogant dhe kanë luftuar të vërtetën. Është njësoj, u atërhoqë vëmendjen ose jo, ata nuk do të besojnë. Që që thot pasaj? Khatam Allahu ala kulubihim. Zoti ja ka vullos zemrët e tyre. Të gjithë pabesimtarve Zoti ja ka vullos zemrët? Jo, sa pabesimtarë ka prenu besimin? Pse e kanë prenu besimin? Sepse shumë prej tyre të regon objektiv dhe e vend në loj logikën e tyre të shëndosh dhe arsyën e tyre të shëndosh. Janë pabesimtarë, mirë po kanë dëshirë të shkojnë tek e vërteta, të shkojnë tek e drejta dhe duan të gjejnë një rrugë që të qetësohen nga ana shpirtërore. Të tillëve Allahu xhalla xhelalu i ndihmon, fese në yesiruhu lil yusra, thot, ne këta do t'i ndihmojmë për me shku tek e mira. Në të kundërtën, ata njerëz të cilët si kokat e Qurayshve, siç është Abu Jehli me shok për shembull. Për të tillë çfarë thot Allahu xhalla xhelalu? Vjen ajeti tjetër, khatam Allahu ala qulubihim. Allahu ja ka vulos zemrat e tyre, si puna e Abu Lehebit. E mori pejgamberi s.a.s. atë dhe gjithë ato kokat e Qurayshve dhe i në kodrën e Safas i tha: "A do mbesoni nëse pas saj kodre do të vijë një ushtri që do t'ju sulmoj juve, do mbesoni? A jam unë i vërtetë në këtë fjalë? Do të besojmë?" Than ata. Ebu Lehebi xhaxhajvet bashkë me tjerët. Pse? Sepse nuk kemi provu asnjëherë që ti të gënjesh. Ti je besnik tek ne.
Atëherë pejgamberi sa me vet dëshminë e tyre që ai nuk është gënjeshtar, shikoni çfarë më thotë zjolli. Tha, atëherë dijeni tha se nuk ka ndonjë ushtri që dy ditë sulmoi, por dënimi Allahu xhelle xhelalu do të vijë mbi ju nëse ju nuk e pasoni të vërtetën. I pari që filloi të ta kundërshtoi, ta luftoi dhe të tallët më të kush ishte Ebu Lehebi, i cili me fjalë tha, a për këtë gjë me fjalë na kem mbledh, ikë dhe mos na mbledh më për këtë gjë. Filloi mu tallën pejgamberin dhe iku. O pikën gjithmonë Ebu Lehebit. E luftun të vërtetën. Atëherë çfarë meritoi Ebu Lehebi? Të zbriteshin ajete kuranore, të zbriteshin ajete kuranore që të tregonin për vulosen e zemrës së Ebu Lehebit përpara se Ebu Lehebi të vdiste. Pra njerëz të tillë, khatam Allahu ala qulubihim. Allahu ja ka vulos zemrat e tyre, wa ala sam'ihim, dhe dëgjimet e tyre, wa ala absarihim ghishawa, dhe në shikimin e tyre ka një perde. Domethënë ata shikojnë, mund të shikojnë arabishtën, mund të shikojnë Kur'anin, mund të dëgjojnë fjalët e Kur'anit, mirë po ka një perde që i pengon ata për me shku tek e vërteta. Jo sepse ata duan të vërtetën, por e luftojnë të vërtetën dhe Allahu xhele xhelalu i largon akoma dhe më shumë nga e vërteta. A don këtë rrugë? Shko sipas kësaj rruge sipas dëshirës së njeriut, pastaj thot: "Walahum ma'adhabun 'adhim", dhe ata do të kenë dënim të dhëmshëm në ditën e gjykimit. Kto ishin dy thënjet e Dhahakut dhe të Abdullah ibn Abbasit për sa i përket ajetit kuranor, ajeti 6 në surën Bekara. Faktikisht kemi edhe një transmetim tjetër nga Ibn Abbasi, ku Ibn Abbasi këtë sqaron në vijë të përgjithshme, këtë që ka sqaruar vetë Allahu xhalla xhelalu. Allahu ja vulos zemrat e tyre, u vulos me fjalë, ata nuk kanë mundësi të dëgjojnë, të shikojnë, sepse ka zgjedhur një rrugë tjetër. Si punë asaj, këtu thirret ezani për shembull, njerëzit dalin xhiro. Edhe është bërë çësh, është bërë zakon me fjalë. Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah deri në fund e ezanit. Ai njeriu kalon atje me fjalë. Nëse është në një person i cili s'është mësuar me ezanin, mund të pyes një turist. Thotë, çfarë është kjo? Janë ca njerëz që mlidhen aty te ajo godina aty, te kulti aty dhe e thirrin një thirrje, thot ai. Po do ndjej dhe është me fjalë janë shkolën me dëshirë ose pa dëshirë, me ignorancë ose jo, kështu më radh, janë shkalojnë. Tani është anashkalim nga ignoranca dhe ky njeri me kalimin e kohës fillon don të kërkojë një të vërtetë, apo është një lloj anashkalimi kur njeriu, një njeri i dytë, i tretë, i katërt mundohet të di pse thirret ky ezani, kurse ky i dytë i thot me fjalë, ecë s'ka ç'duhet të se çashë dhe e merr me vete, ecë dalim se kemi dalë nga shtëpia për me shku te vogla, s'kemi dalë për me futë xhamia, e tërheq me fjalë. Atëherë varet nga njëti i njerëzve. Sipas një ditë të tyre, don apo jo ta gjetë të vërtetën, njeriu nëse nuk e gjetin këto momente do ta gjejë diku më vonë kështu më radh. Pra është dëshira dhe zemra gjërsia dhe ajo zemra e mirë brendshme njeriu që Allahu xhalla xhelalu zgjell për të, të mirën, besimin ose jo besimin. Tani kemi një fjalë të Imam Mujahidit. Imam Mujahidi, edhe ky një fjalë nga tabiinët, ka sqaruar diçka në fillimin e surës Bakara. Elif lam mimin nuk e ka konsideru ajet të vetëm, por elif lam mim dhalikel kitabu la rebi fi një ajet të vetëm. Thot, katër ajetet e para të surës Bekare kanë zbritur enkas për me tregu Allahu xhelle xhelalu cilësitë e besimtarve. Katër ajetet e para me fjalë që në faktikisht e Kurani ynë ky është ajeti 2 deri në 5. Pasaj thot, dy ajetet të tjera kanë zbritur enkas për pabesimtarët mushrikin, kafirat që janë kafirat e kujt? E Mekës. Pastaj me fjalë të njëjtën notë negative kanë të gjithë kafirat pasaj që do të vinë, sheku i pasheku deri në ditën e gjykimit, që është ajeti 6 dhe ajeti 7. Pastaj thot, nga ajeti 8 e deri 19, 13 ajete më pas thot, kanë zbritur enkas për munafikinët. Atëre, kur fillon Allahu xhelle xhelalu me ajetin kuranor, nuk tregon shkakun e zbritjes me diçka konkrete. Ka faktikisht shkaqe të ndryshme, mirë po janë me zinxhir tepër të dobët. Janë me fjalë daif gjithën, ka dhe shpike faktikisht. Për shembull, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ka për tyre të cilët thonë ne e besojmë Allahun xhelle xhelalu, po ashtu besojmë edhe ditën e ahiretit, botën e ahiretit, por në të vërtetë ata nuk janë besimtar. Ju khadi'un Allah deri te ajeti 19, ku Allahu pasaj thot ya ayyuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, deri në fund më fjalë. Atëra të gjithë këto ajete deri tek ajeti 19 kanë zbritur për munafiqët e kohës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në jetën e Medinës. Në disa transmetime të dobta tregohet se ata persona të cilët kemi ajetin për shembull 18, për ata njerëz që vendosin gishtat në
në veshët e tyre këtu më radh kanë zbritur për dy persona, është transmetim shumë i dobët faktikisht, për dy persona të cilët e panë të vërtetën pasi sa herë që ecnin, ndalonin kur ishte errësirë dhe kur shkreptina me fjalja behte ashtu me të dritën e vet, ata gjinin hapësirë përmes dhe ecnin. Pastaj ndaloshin sepse nuk kishte më shkreptin dhe e kuptuan me fjalë që ky ishte nga Zoti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Është një histori e gjatë, faktikisht shumë e gjatë. Kjo vjen me transmetim tepër të dobët, nuk ka lidhje fare me shkakun e vërtetë të zbritjes. Rëndësi ka që kanë zbritur për munafiqinët. Kemi edhe një transmetim tjetër ku Ubej ibn Seluli, kryetari i munafiqinëve hipokritëve të Medinës, faktikisht filloi të shante Abubekrin dhe sahabët e pejgamberit alayhi salatu sallam, sa që fillon ta marrin vesh të tjerët. Mirë po, sa herë që dilte para Abubekrit, i thonte: ti je më i miri i muslimanëve, ti je më i devotshëm i muslimanëve, ti je i dyti që vjen mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti je kështu, ti je ashtu, fillonte të lavdronte. Edhe këtë, edhe kjo vjen me transmetim të dobët faktikisht, na sill Allahu xhalla xjalalu: wa idha laqul ladhina dhe kur takohen me ata cilët kanë besu, e ka për Abubekrin mi fjalë, qalu amanna, ne kemi besu, wa idha khalu ila shayatinihim, e kur ata kthehen në shejtanët e tyre, këtu tash është dobishme, edhe pse transmetimi është i dobët, shayatinihim këtu ka për qëllim jo shejtanët e vërtet, por shejtanët njerëz, sepse shejtanët janë dy llojesh, shejtanët e vërtet që është për racës e xhinve dhe shejtanët njerëz që janë më të rrezikshëm, se a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nuk i bën dobi atyre, thuj sa dush, ai nuk ikën aty e ke. Si ikën ai, o taftosh të vërteta që të besoj, ose ik ti pra ti tek një person tjetër. Mos u lollë, mos harxho energji tek ai. Pra të gjitha këto ajete, nga jeti 2 deri në 5 kanë zbritur për besimtarët, cilësitë e tyre. Ajeti 6 dhe 7 është për kafirin, si puna e Buxhelit me shok. Pastaj nga jeti 8 deri në 19 janë enkas për munafiqinët. Tani le të dalim tek ajeti 26 i surës Bekara. Ajeti 26 i surës Bekara thot Allahu xhalla xjalalu: inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allahu xhalla xjalalu nuk e ka për turp, s'ka lidhje fare me fe, nuk tregohet, nuk ka një problem që të marr shembull në çështje të besimit, t'ju sjell juve shembuj të ndryshëm duke përmend gjëra të vogla me fe deri te mushkonja. Deri te mushkonja, edhe gjërat të tjera si përsa, mi thetë që janë më të ndërlikura se mushkonja. Ky ajet është i, kemi thënjen e Katades, që vjen me senet të sakt faktisht nga Katade, i bën dua me Sedus el Basri, ka qenë nga edhe ky nga tabiinët, thot: inna Allahe, hina dhekara fi kitabihi dhubabe wal ankebut, Allahu, ky ajet ka zbritur, thot Katade, sepse Allahu xhalla xjalalu kur ka përmendur në Kur'anin famëlar, ka përmendur mizën, ka përmendur dhe merimangën, atë fillun njerëzit të thonë: "Fjalë çfarë ka Kur'ani dhe çfarë që nga ky Zot, i cili po na vjen dhe na fton neve gjoja tek rruga e vërtetë, edhe merret me këtë lloj shembësh, më fjalë, na përmend mizën, edhe do na ka përmend me fjalë merimangën." Atëre thot Katade, kush e thot këtë mi fjalë? E thot mi fjalë pa besimtarët, ku në jetën e Medinës përderisa çfarë, përderisa sure është Medinës. Pavarësisht se ka një transmetim tjetër nga Katade që të njëjtën fjalë kanë thënë dhe banorët e Medinës. Domethënë këto ajete që kanë ardhur për mizën dhe për merimangën, u di përmend të dy ajetet inshallah, ka qenë edhe të banorët e Mekës, kafirët e Mekës, por edhe munafiqinët e Medinës kanë thënë të njëjtën fjalë, edhe pse më saktë është për banorët e Medinës. Thot Allahu xhalla xjalalu: "Wa in yaslubhumu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'f at-talib wal matlub." Nëse miza thot, do të merrte atyre diçka, ata nuk do të mundeshin, e ka për idhujt. Ata nuk do të mundeshin me fjalë ta shpëtonin vetveten e tyre apo të rikthenin sendin e, për shembull, kemi një idhull, ata mund t'i lënin adhuruesit e këtij idhulli, i lënin sende të ndryshme aty. Nëse një thërmi buke të vogël do ta merrte një mizë me vet apo do të ikte me fjalë, idhulli do të qëndronte ashtu, s'kishte mundësi me ta rikthente. Këtë ka sjell Allahu xhalla xjalalu shembull që: "O ju njerëz, jeni duke adhuru idhuj dhe puta që vet i keni ndrejsh me duar tuaja. A nëse doni të adhuroni me fjalë, po ta kapësh me logjik, më mirë adhuro dorën tënde që e ka ndrejsh kët idhull, sesa vet idhulli që është ndrejsh me dorën tënde."
Mirë për njëriu nuk adhuron kur vetë vetën e ti ka për e tyre si puna faraonit një fjalë, që i pëlqeu vetë dhe i sa dhe unë jam Zoti ju i lartë, në përgjithësi njëriu nuk mund dhe do ta adhuroj vetë vetën, ta adhuroj mirë fjalë dorën e ti, kokën e ti, zemrën e ti, aftësit e ti, e kështu më radhë. Mirë po ja që shkon aq poshtë, e nënçmon vetë vetën e ti aq poshtë dhe hedh aq ulët arsyen e ti të shëndosh, sa që fillon të shkojë mirë fjalë në ato mendimet koti, ato besim, besytnitë të këqija, sa fillon dhe të adhuroj idhuj të ndryshëm, si kur miza të vi dhe të marri këtë idhuj diçka, atëhere ato nuk do të mundën, da unë fetali u el matlub, edhe adhurusi, edhe adhuruari që është, mirë fjalë idhujt, që të dy janë të dobët, nuk kanë vlerë fare, thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajeti tjetër, wa inna awhana al-buyut li bayt al-ankabut, kur jep shembull me fjalë atyre pabesimtarëve me fjalë dhe veprave të tyre, andrallave të tyre, klaneve të tyre, planeve të tyre kështu më radh me fjalë, i krahason me çfarë? Me rrjetën e emirimangës. Nuk ka gjë më dobët se ajo. Çfarëdo që veprojnë me fjalë është e dobët Allahu subhanahu wa ta'ala. Domethënë, ne s'kemi pse të sqarojmë pikërisht të humbim kohë me këto dy ajete, por këto dy ajete, kur i kanë pas lexu muslimanët her pas here në namazet e tyre, në këndimet e tyre, gjatë rrugëve të tyre, në udhimet e tyre shumë rrallë, dëgjoheshin nga pabesimtarët, qofshin ato të Mekës, apo qofshin shumica tyre munafiqinët e Medinës. Edhe thot Qatade radiallahu anhu, thot çfarë deshti mi fjalë Muhamedi alaihi salatu selam, që na sjell të shembuj nga Zoti i tij, se gjoja mi fjalë po na çon në udhëzim, edhe a udhëzim është ky që na bën shembull mi fjalë gjëra si puna e mizës dhe merimangës, këto janë vetëm një arsye dhe justifikime. Ato duan ta justifikojnë vetveten e tyre, gjëja që nuk meriton një Zot i cili na ka kriju të bi shembuj të tillë. Atëherë menjëherë zbret ajeti kuranor ku thot Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Vërtet Allahu xhalla xjalalu nuk ka turp dhe nuk e ka problem fare që të bi shembuj të tillë. Për çfarë do të vi inshallah? Por para se të kalojmë tek pjesa tjetër ajete që është shumë e rëndësishme, atëherë Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër kuranor çfarë thot? Thot se nurihim ajatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum al-haqu hatta yatabayyana lahum annahu al-haqu. Ne thot do t'ua tregojmë dhe dua shfaqim njerëzve argumentet tona në horizonte dhe në vetveten e tyre derisa t'u bëhet e qartë se ai udhëzimi dhe Kurani fjalallahut është e vërtet prej Zotit që ka kriju. Në të kuptim, ky është ajet që tregon për mrekullitë shkencore të Kuranit që do të dalin her pas here. Po të shikoj njeriu horizont në horizonte, po të shikoj universin, po të shikoj trupat qellore, po të shikoj sistemet e ndryshme me fjalë qellore, atëherë do të kuptoj që nuk ka mundësi të krijojnë këto, të krijojnë të vinë vetvetiu apo të jenë krijuar me fjalë, ata të krijojnë njëra tjetrën. Por është një krijues, një i gjithdijshëm, një i plotfuqishëm që i ka krijuar dhe i mirëmban fare mirë këto krijesa. Në të njëjtën kohë njeriu po të shikoj krijimin e tij, po të shikoj mrekullinë e krijimit të vet si një qenie me fjalë që është krejt e veçantë nga shumë prej krijesave të tjera, do të kuptoj që nuk është çështje rastësie dhe nuk është çështje që njeriu ka krijuar vetveten e tij apo erdhi vetvetiu apo erdhi me rastësi, por që nga një Allah xhelal xhelalu është një krijues që i ka krijuar këtë. Në detaj kemi shpjeguar tek argumentet e ekzistencës së Allahut subhanahu wa taala te çështja e besimit nëse e mbani mend. Mirë, por le të dalim tani tek miskonja. Kur Allahu xhelal xhelalu ka përmendur në ajete të ndryshme mizën, pastaj merimangën, edhe vijnë njerëz të cilët qofshin pa besimtar apo pa besimtar të llojit munafiqin hipokrit, thotë çfarë janë këto shembuj këtu më janë. Ishin këto shembuj mizë e merimangë nëpër Kur'an, nuk i duan fare këta. Gjoja me fjalë tregojnë atë nivelin e tyre të lartë. Allahu xhelle xhelalu jo vetëm që nuk e lën kët lloj rrugë tullëzimit me uzu njerëzit, por e vijon pastaj me një ajet tjetër duke përmendur miskonjen. Nuk ju pëlqen juve miza dhe merimanga, atë e përmend miskonjen. Pse do ta them një herë do të vi ajeti. Përpara se të kalojmë në përfundim të ajetit, le të shikojmë tani miskonja nga çfarë është ndërtuar. Nuk është e çuditshme që në laboratorat me fjalë perëndimor, sepse arabët janë brejat pramametur, apo do të thënë i keni në këto në seminarë dhe simpozionet me fjalë shkencore në gjuhë të ndryshme angleze apo qoftë arabe, ku thotë me fjalë miskonja, edhe sado e vogël që duket kështu e parëndësishme, është një kafsh tepër e veçantë ose është një insekt, më falni, është një insekt tepër i veçantë, se mos ta bëjmë lopë dhe gamorë me fjalë. Miskonja.
është një insekt tepër tepër i veçantë. Çfarë ka muskonja, miskonja të veçantë? Në radhë të parë, kur është parë me një fjalë me mikroskop të fuqishëm, kanë vënë re dhe kanë studiuar fjalë trupin e miskonjës, përbëhet nga 100 sy. Nuk ka një as dy si kanë njerëzit apo krejsat e tjera që kanë më shumë insektet e tjera. 100 sy. Ka 28 dhëm miskonja e vogël. Dhëm që i përkasin kalibrit miskonjës, ti lloj insekti. Ka 3 zemra, njëra në krahun e djathtë, njëra në krahun e majtë dhe një qendrore. Pra thënë, një zemër qendrore, siç kanë zakonisht mi fjalë ato, ti ke për shembull, se nuk është e çuditshme, ti ke devenë madhe ka 6 stomake. Nuk ka një stomak. Një ka për shkurat e shkretinës, një ka për këtë, një ka për atë, kështu me radhë. Pra kafshë ndryshojnë nga njëra tjetra. Kanë mrekulli, sikur flet do vinë inshallah çështja e devesë, mrekullia e devesë në krijim. Ngelesh i habit fare për natyrën e devesë. Po kur ti vi ralla devesë më fjalë nga fundi inshallah. Le të kalojmë tek miskonja. Thot ka 3 zemra, një qendrore dhe një për secilin krah, që i vlen asajt për punët që vepron. Po ashtu miskonja që është një fjalëse me instiktin e vet, sepse kafshët normal në insektet e peshqit e kreçarët nuk kanë lidhje me arsyen, por ecin me instiktin e tyre. Mirë, po instikti kanë ndryshon nga një insekt në një tjetër, nga një kafshë në një tjetër, nga një peshk në një tjetër, kështu me radhë. Për shembull, miskonja është i përbërë nga një aparat termik i brendshëm, nëpërmjet të cilës mi fjalë nuk ka sy, mi fjalë ato sy që i ka nuk ka sy shikues, por i ka ato sy. Pse i ka duhet një studim tjetër të shih mi fjalë, pse Allahu xhele xhelalu e ka bërë me 100 sy dhe nuk shef me to. Por zgjerrët i llogarit miskonja nëpërmjet aparatit termik dhe jo nëpërmjet syve. Domethënë është insekt qorre. Nuk i dallon çështjet nëpërmjet formës. Kjo është e rëndësishme. Nuk i dallon për nëpërmjet syve që ka, nuk i dallon krijesat e tjera nëpërmjet formës, dhe as ngjyrës, dhe as madhësisë, por nëpërmjet aparatit termik, nëpërmjet nxehtësisë. Dhe shkon edhe vjen me fjalë nëpërmjet këtij lloj aparati. Miskonja po ashtu ka vetin mpirse, asnjëherë nuk e sulmon një krijesë tjetër, kryesisht njeriu, nëse fillimisht nuk e mpin atë në mënyrë që mos ta ndjejë njeriu. Dhe ti e kur e ndjen se jesh diçka që duket djeg apo duket ngacmuar me fjalë, është pasi i ka marrur punë miskonja, të ka mpin fillim dhe kur ka ikë të ka lënë të lënë shenjën. Pas përveç kësaj të mpin, miskonja ka dhe një aparat tjetër brenda në trupin e saj që fillon të holloj gjakun e trash nëse gjaku është i trash, pra e hollon në mënyrë që të shihet sa më mirë me atë gjaku. Jo vetëm kaq, por jo miskonja nuk shkon në të gjithë njerëzit, por shkon tek njerëzit të cilët gjaku i tyre është i përshtatshëm për këtë lloj miskoje. Një miskojë tjetër ka një gjak tjetër përshtatshëm e kështu me radhë. Nuk është çudi pra, si kemi në grupet e gjakut, ajo ka dhe me fjalë preferencën e vet në marrjen në marrën e saj. Do me thonë, po të shikohet me dhe mendje për njerëzit, për biologët si do mos, për ata që kanë mendje, thot, ku kësi ka mundësi të kryot një kryes ka që vogël, që faktikisht në kohën të më pash me njerëzit të shikonin, që a janë këto shembuj me miza, me rimanga, me miskonja, ku të dionë me fjallë. Nuk janë shembuj këto për njerëzit që kanë arsye dhe arsye të shëndosh. Por çfarë? Në kohët sot moderne, që teknologjia ka shku aj shumë, përse me zjatë fjallën, një zotë kanë botë, beso është ndryshe, është një farë e kotë, jo veç e kotë, por dhe fort e shëmtut, është e farë pune për njëzit e zjutë, sidomos në këtë shekull, plot për parim, është dhe i tupëshëm për njëzit një tilë besim. E ka thënë Ibrahim Dalliu për shekullin e kalumë, të shi jemi të avancum një shekull për para. Do më thënë, njëzit është ajo që thotë Allahu Xhele Xhela në Kur'an, se nurihim ajatina, fil afaqi wa fi anfusihim, ne do t'ja bëjmë të qartë dhe do t'ja tregojmë njerëzve shekuj mas shekuj, pra deri ditën e gjykimit, argumentet tona në horizonte dhe në vetveten e tyre, hatta yatabayyana lahum annahu al-haqu, derisa ata të qartësohen që kjo është e vërteta, pastaj e pranojnë këtë të vërtet apo jo, kjo është çështje tjetër. E keni mrekullisht kënsorat të Kur'anit, atë librin që ka shkruar Zendani, ke përsëri shumë prej këtyre studiuzve perëndimor në fjalë, e kishin pranuar Islamin, qoftë amerikan, qoftë japonez, e qoftë në fjalë evropian e kështu me radhë. Kishin për tyre që e shikonte që ishte i dorëzuar para fakteve shkencore që i servirte Kurani, por s'donte ta besonte. Pra njerëzit e dy llojesh, e shikojnë të vërtetën dhe mahniten dhe besojnë atë, kurse njerëz të tjerë e shikojnë dhe tregon arrogant, nuk duan. Pse? Atëherë është shpirti i keq i brend, zemra e keqe e tyre e brendshme që nuk e lën njeriu të shkojë tek e vërteta. Tani, shikoni se si e vijon Allahu xhelel xhelalu ajetin kuranor.
Dhe më thonë, përveç mrekullive të ndryshme, shkencore, përveç atyre që Zoti kur përmend diçka, i e përëndësia saj gjëje. Nëse ka përmend mizën, e ka përmend për diçka të caktume. Për shembull, është një shembull shumë i bukur që miza nëse të vjen, i vjen idhullit për me marrë diçka, idhulli nuk ka mundësi. Si punë Ibrahimit alayhis salam që së patën ja la ose kazmën, ja la në qafë idhullin më të madh. I thyu të gjithë tjerat, idhullin e madh nuk e thyu. Në mënyrë që njerëzit të shkojnë tek logjika dhe arsyeja e tyre shëndosh. Dhe të pyesnin, po ky pse se ka pse shërthy dhe thy këto tjerët? Kush i thyu këto tjerët? Ibrahimi tha, pyesni atë që është gjallë akoma. Ose më mirë thimi, atë që së shprish akoma, se s'ka gjallëmi. Po i sflet tha, atëherë me fjalësi po adhuron diçka që s'ka gjallëmi. Dikë që sflet, dikë që nuk ka cilësi, është i ngurtë, është nuk ka gjallëri kështu më radh, për me i çu njerëzit të, mi po çfarë bën ata me fjalë? Tregon Nemrudi me shok, bashkë me popullin e tij, me fjalë pasuesit e tij, u tregon arrogant me fjalë e Buxhelit i kohës Ibrahimit. Faraoni Buxheli i kohës kujt? I kohës Musa të kështu më radh. Do të thënë janë tipa të njëjtë që vijnë her pas here. Që vijnë her pas here. Për ne thot Allahu Xhele Xhela në Kur'an, wa kedhalike gja'alna li kulli nebijin shejatin el insi u el gjinni juhi ba'duhum ila ba'din, zuhruf el qawli gurura. Vërtet ne për shdo profet, kemi bërë shejtan të vërtet, që janë shejtanët gjin. Por ka thot dhe shejtan njërës, të cilët i thurin, ose i tregojnë dhe i citojnë njërzve fjalë të bukura në pamet parë, po janë mashtruse. E ka qytë shejtan edhe njërzit, ata cilët i vjen e vërteta dhe nuk du të pasin të vërtetën dhe nuk mjafton me kaq, por e luftojnë të vërtetën. Atëherë Zoti khatamallahu ala kulubihim, këtyre ja bulon zemrën. Pse? Nuk ka dëshirë për me shkuën besim. Ky lloj njeriu. Atëherë thot inna Allaha la yastahi, vërtet Allahu xhalla xjalalu nuk e ka përturp fare, nëse ka problem hiç që të marrë për shembull, kur të sjell ju shembuj të ndryshme në çështjet e besimit dhe udhëzimit. En yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, ti marr ndonjë shembull të veçantë ose mickonjën apo gjëra më të larta se mickonja. Pastaj thot: "Fa ammal ladhina amanu fiya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim." Për sa i përket atyre të cilët kanë besuar, e din shumë mirë që kjo është një vërtetë e Zotit të tyre. Këto besimtar janë dy llojesh. Besimtar në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që e din më së miri që me kushtet asaj kohe nuk kanë se çfarë të vërtetojnë, se çfarë trupi ka miskonja, se si përbëhet miskonja, si është kriju miskonja kështu më radh. Mirë, po çfarë dorëzohen te Allahu xhalle xjalalu. Thot kjo është një vërtetë e Zotit ton. Ai që s'do të besojë, le mos besojë. Kurse në kohët që vinë më pas, Allahu subhanahu wa taala e ka bërë të mundur njerëzve ta besojnë vërtetën akoma më shumë se nurihim ayatina fil afaq. Do t'ia tregojmë të qartë me fjalë argumentet tona në horizontet dhe në vetvetet, edhe në vetvetet tyra. Pastaj thot wa amma alladhina kafaru, dhe ata të cilët, përsa i përket atyre të cilët nuk kanë besu, fejekulune, ata do thonë, i vjen e vërteta, nuk e pasojnë, pasaj fillojnë bëjnë dhe naze, tërgonë dhe arogant, tërgonë dhe talës, dhe nënqmuës, thotë, fe emma alladhina kafaru, wa emma alladhina kafaru, fejekulune, ma dha eradallahu bihadha, me thela, ata cilët nuk besun, pra nuk më mjaftu në mos besimin e tyre, por, thanë, qfar deshi Zoti me këto shembuj? Me këto shembuj ka arti. Es me shembuj mi fjalë të lartë, je me nivel akoma më të lartë gjoja. Ju dhillu, përse këtu është thelbi ajetit, ju dhillu bihi me i esha, ju dhillu bihi këthiren, wa jehdi bihi këthira, wa ma ju dhillu bihi, thot, illa l-fasikin, e shpegon. Thot, Allahu Gjellë Gjellë në përmet këture shembujve, i ka sjellë si sprovë, në përmet sa i sprovës, disa shkojnë në besim, besojnë, dhe disa tjetër humbin. Humbin ma te që ka ditë Allahu Gjelle Gjelalu me gjithdijin e ti të pakufishme për para se njërësit të kryon. Pra, shumë për tyre udhëzohen me këto shembuj, disa për tjere, mi fjerë, kjo është sprof, nuk dun të besojnë. Le mos besojnë, pasaj thotë, wa ma ju dhillu bihi illa el fasikin. Dhe Allahu Gjelle Gjelalu nuk i qonë në humbje vetëm se popullin fasik. Që është fasik? Fasik faktikisht, gjithmonë, kjo është një përfitim. Fjala fiskun dhe fjala dhulmun, shthurje dhe padrejti, kur lidhet me ajetet që bëhet fjalë për mosbesimin, ka të bëjë me kufrin. Te kanë thënë shumë prej komentuesve të Kuranit. Për shembull, kur thot Allahu xhele xjalalu, ato janë fasikun, ato janë njerëz të shturur, e ka për pabesimtarët. Atë më fjalë ata janë pabesimtar. Po ashtu ata janë valimun, ata janë i kanë bërë zullumqarët dhe të padrejt, bëjnë padrejti. E ka edhe po ashtu për
Por ato për pabesimtarët. Mirë po, pse i ka emërtuar me këto emra të tillë? Pse nuk thot pabesimtar? Po thot wa ma yudillu bihi ila al-fasiqin dhe nuk Allahu xhele xhela nuk çon në humbje vetëm se ata njerëz janë të shturur, domethënë, ata pabesimtar, të cilët nuk duan të shkojnë tek e vërteta me mendimallsinë dhe krylartësinë dhe arrogancën e tyre. Çka do thot me një fjalë që nuk mjafton me mosbesimin, por sjellin ifsad, sjellin shkatrime në tokë, pastaj menjëherë Allahu xhele xhelalu e sjell atë sjell shembullin e tyre. Ku thot alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi waqta'una mithal fi ato ayde dvark njëra pas tjetrës. Tani pika më e rëndësishme e shkaku të zbritjes së këtij ajeti çfarë ishte, të kthehemi tek tema jon, ishte se kur Allahu xhalla xhelalu në ajete të ndryshme kishte përmendur mizën dhe merimangën, atëherë filluan njerëzit të duke thënë në Medinë, më fjalë bëhet fjalë për pabesimtarët, munafiqët e kështu me radhë. Ose edhe që kanë një transmetim edhe që futet. Çfarë don Muhamedi që bën kësaj versete, se gjoja më fjalë për na bën shembull merimangë dhe miza të ndryshme. Nuk janë këto prej të vërtetës apo prej Zotit që na krijoi dhe na furnizoi e kështu me radhë. Allahu xhelle xhelalu nuk i tërhiq vëmendjen Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për të treguar që shikoj, nëse ata nuk vinë në fe nëpërmjet kësaj mënyre, atëherë lere këtë lloj mënyre dhe ndiqni mënyrë tjetër. Jo. Erdhi me të njëjtën mënyrë me një kafshë tjetër. Që tjetë si argument për ata që do të vinë më vonë. Kjo është një lloj shenje tjetër që këto lloj shembujsh nuk janë nga Muhamedi dhe s'ka që çfarë tërheq çfarë vëmendje ti tërheqësh Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por janë shembuj që vijnë min Rabbil Alamin, nga Zoti i botëve, nga i plotfuqishmi, nga i gjithdijshmi, nga Allahu subhanahu wa taala. Andaj dhe po të meditoni me vëmendje, i drejtohet Allahu subhanahu wa taala njerëzve, po të meditoni me vëmendje në ajetet kuranore, qofshin ato sende që ju i konsideroni të pavlefshme, shikojni me vëmendje, sepse ato jo vetëm që janë të vlefshme për udhëzimin tuaj si krijesa dhe si njerëz, por në të njëjtën kohë aty fshihet vërtet mrekulli të ndryshme ku Allahu subhanahu wa taala jo më kot e ka konsideruar Kur'anin mrekulli e përhershme deri në ditën e gjykimit, përderisa shpallët hyjnore janë mbyllur me fjalë me ardhen e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sot inshallah do të mjaftohem me kaq. Lidhja e hoxhallarëve të Shqipërisë. ما رددت يا رب العباد.